E shkuar e pa kryer është vepra e pare pedagogut Ermal Hasimja me historinë e vërtetë të gjyshes së tij, që ndahet për gati gjysmë shekulli nga familja në Gjakov, kur zhvendoset në Tiranë gjatë diktaturës. Në momentin që kam qenë duke intervistuar dikë për të mbledhur informacione, më ka ndodhur që kam qartë. Më ka ndodhur që kam qartë duke shkruar librin. Historia që duken edhe pabesueshme, si kjo e burgosjes së vllajt gjyshes në fakt, burgosjes pikërisht në ato shpinë ku ishte rritur i vogël, ose elemente të tjera, për shembull në fund të viteve 70 vjen një ansambël kosovar në Tiranë, kur kthehen marrin dhe gjyshen time me leje nga Ministria e Brendshme, e çojnë deri në kufi, dhe ajo nga ajo distanca 200-300 metra e kufirit shqiptar jugoslav shikon familjen e vet. Gjatë 44 viteve ky ishte kontakti i vetëm fizik, pra sa mund të quhet fizik, me familjarët e vet. Me përjetime reale, pa heronja apo fund të lumtur, vepra trajton harresën si strategji vetëmbrojtëse për të përballuar realitetin. Rrugës vura re një analogji shumë interesante midis efektit që shkakton harresa tek individi përmes smundjes, Alzheimerit, dhe nga ana tjetër pasojave të mundshme që ka harresa e diktaturës, e komunizmit, nga shoqëria në tërsi. Me modesti, pa ambicien për të identifikuar si shkrimtar, autori synon që kjo histori nga diktatura e shkruar në formë letrare, të jetë e kuptueshme dhe për brezat e rinj, duke u lënë lexuesve përgjegjësinë të analizojnë dhe të kuptojnë thelbin e komunizmit.